Gjatë shtetërorit mbikëqyrjes së tregut ka reaguar lidhur me tragjedinë ndodhur në Sarandë ku humbi jetën 17 vjeçari, pasi u raportua se kavoja e ashensorit të lokalit ku punonte u kërput dhe zuri poshtë. Sipas IShMT, pajisja e përshtatur për transport madhrash, ndërsa thotë se nuk mund të ketë mënyrë dhe nuk janë kryer inspektime apo kontrole pranë këtij subjekti. Në lidhje me aksidentin e ndodhur mbrëmjen e djeshme, në datë 26/8/2023, në subjektin Orange në Sarandë, ku një njeri 17 vjeçar humbi jetën, Inspektorati Shtetëror i Mbikëqyrjes së Tregut, pasi ka kryer verifikimet në teren, informon se pajisja përshtatur për transport madhrash nga subjekti, e cila ka pësuar defekt, nuk është ashensor. Si rjedhoi, IShMT nuk ka kryer inspektime apo kontrole pranë këtij subjekti. Bazuar kjo në detyrimin e përputhshmërisë së instalimit të vendosur në shërbim nga personi përgjegjës, pasi nuk është brenda kompetencës ligjore të tij, IShMT shpreh keqardhje për aksidentin tragjik dhe i shpreh ngushëllime të sinqerta familjes të riu. Dhe për të folur për këtë ngjarje, të gjithë të rejat më të fundit lidhem me kolegen Angela Lushkaj në Sarandë. Angela, përshëndetje. Çfarë të rejash kemi lidhur me këtë ngjarje të rëndë? Timit përshëndes, Saranda vazhdon të jetë e trënditur nga ngjarja e ditën e parë ku një 17 vjeçari i cili punonte si ndihmës kamarier gjeti vdekje në një klub natë teksa po lëvizte me ashensor për të transportuar maldra. Shkëputja e kavos bëri që aksidenti ishte fatal për 17 vjeçarin i cili nuk mundi dot të shpëtonte plagëve të marra dhe përpasoi humbi jetën në vend. 17 vjeçari ishte nga Saranda, nga fshati 6, punonte në sezon si ndihmës kamarier në këtë klub natë në ditën edhe kur humbi jetën. Në kërkim nga policia është pallur pronari i këtij subjekti, Spiro Iljadhi, i cili akuzohet për shkeljen e rregullave të mbrojtjes në punë, por gjithashtu pohetohet edhe për punësim të palishëm me 17 vjeçari. Policia dyshon se ai nuk është me kontratë pune, nuk është me sigurime dhe dyshohet se punonte më shumë se 4 orë, ashtu sikurse parashikon ligji për minorenët. Për këtë është duke u hetuar dhe është në kërkim pronari i lokalit. Teksa me njëherë në flagrancë është arrestuar një 43 vjeçar identifikuar si Lulzi Malkushi, i cili është edhe personi që ka montuar ashensorin 4 vite më parë. Ky person është i paliçensuar për montim ashensora, që gjithë montimi ashensorit është bërë në mënyrë artizanale sipas policisë. Në profesion, Malkushi është saldator, kështu që kishte marrë përsipër me njohuritë që kishte dhe për të ndërtuar ashensorin. Ashensori ishte ndërtuar 4 vite më parë dhe që nga ajo kohë nuk kishte ndodhur as edhe një lloj shërbimi për mirëmbajtjen e tij. Është arrestuar menjëherë ky shtetas dhe janë duke identifikuar nëse ka pasur edhe raste të tjera montimi të njëjta si ai te klubi i natës dhe për të shmangur kështu edhe tragjedi të tjera të mundshme. Këto janë të reja që kemi nga ekspertët. Angela, ndjesë ndërpres, pra ti the që ka nisur verifikimi se gjithmonë për fatin e keq ku kemi ngjarje të rënda nisi menjëherë kontroll. Pra ti the që në Sarandë ka nisur verifikimi nëse personi në fjalë ka montuar dhe instaluar të tjerë ashensor? Patjetër, është duke u marrë pyetje nga Bluta Sarandës nëse ka montuar ashensor të tjerë, ku i ka montuar e në çfarë standardi janë ndërtuar, pasi kemi të bëjmë me një njerëz që është i paliçensuar, është në profesion saldator dhe prej 4 vitesh duket se po operon në tregun e ashensorave për të bërë montime, diçka që normalisht kërkon një profesionist për të shmangur tragjedi si kjo e ditës së djeshme. Për fat keq duhen raste të tilla për të nisur kontrollet, por ajo që po ndodh tani është që 43 vjeçari po merret në pyetje për të treguar edhe raste të tjera se ku mund të ketë montuar ashensora dhe në çfarë mënyre, nëse janë në të njëjtën mënyrë artizanale siç ndodhi në lokalin një ditë më parë. Okej, Angela Lushkaj, shumë faleminderit për këtë raportim. Adhuroj punë të mbarë dhe lutem kërkoj menjëherë linjë nëse do ketë zhvillime të tjera mbi këtë ngjarje në Sarandë, por dhe uroj mos ketë ngjarje të rënda, por për çdo ngjarje që mund të ketë lutem kërkoj menjëherë linjë.